ne duhet sa më parë bashkë me ndërmjetësit ndërkombëtar, të cilët i konsiderojnë. Cilët po e kërkojnë faktikisht. I konsiderojnë palë. Në fakt ne palë i kemi ndërmjetësit ndërkombëtar se garancitë për Serbinë, domethënë ose argumentimin për marrëveshje dhe një farë forme garantuese të marrëveshjeve janë ata. Se Serbia nuk është fare as partner që mund të ose palë në negociata që mund të llogaritesh. Zonë e Kosovës janë arritur disa marrëveshje në bisedimet në Bruxelles. Dhe i kemi pasur ndërkombëtarët aty dhe marrëveshjet nuk janë zbatuar. Po ende po vazhdojnë dhe po shkaktojnë dëme të mëdha Kosovës, siç është rasti për shembull me marrëveshjen për energjinë ose udhërfyesin për energjinë. Ne ende sot e kësaj dite kemi një problem të rënduar financiar, gjithashtu edhe atë të furnizimit me energji në kohën kur tër Evropa apo edhe rajon më i gjerë po ballafaqohet me krizë dhe me çmime tepër të larta të energjisë elektrike. Ne kemi një problem substancial për gjithë sistemin elektroenergetik që po rrezikon gjithë sistemin mos faturimi rrymës në veri, për cilën kemi marr garanci edhe nga bashkia ndërkombëtare, është marrëveshje nënshkruar shumë herët dhe nuk po zbatohet. Prandaj shumë më përpara është me rëndësi jetike për Kosovën dhe gjithë qytetarët e saj, pa dallim, përfshi edhe qytetarët të cilët jetojnë në katër komunat në veri të vendit, zbatimi i marrëveshjes për energji dhe krijimi i barazisë për gjithë qytetarët. Dhe kjo është shumë më pesh dhe në aspektin parimor më e rëndësishme të kërkohet dhe të insistohet në zbatim, sesa një marrëveshje e cila nuk e ka kalu testin as gjykatës kushtetuese. Dhe kjo është aq e thjesht në kuptimin e vendosjes së prioriteteve për ne dhe natyrisht për sigurinë elektroenergjetike, që pastaj lidhet me gjithë sa elemente tjera sigurisë. Shto këtu faktin, që aktualisht po ballafaqohet me një situatë të vendosjes së barrikadave, e cila tash ka hyrë në ditën e 10 dhe ka rënduar jetën e gjithëve atje pa dallim. Gjithashtu, përveç elementeve të sigurisë, janë elemente tjera të furnizimit bazik me materiale të domosdoshme, ushqimore, sanitare, pastaj lëvizja e lirë, thjesht veç normalizimi ose kthimi në normalitet i jetës, dhe vrejmë se atje natyrisht janë përveç policisë së Kosovës, uleksit, forcat e këforit, të cilët kanë kërkuar kohë në kuptimin e temi heqjes dhe ballafaqimit me këtë problem në mënyrë të qetë, pa pasoja të rënda. A ka një afat, kanë kërkuar kohë, edhe kryeministri Kurti në një deklaratë tha që nuk do të presim shumë. Po do duhet sa më parë, po mendoj nuk është një gjendje absolutisht as e qëndrueshme as stabile. Flasim për një gjendje tepër të rënduar dhe flasim për një situatë e cila nëse vazhdon të jetë të tillë, vetëm se do të përketësoj jetën e gjithëve atje. Nuk është se do të lehtësohet diçka ose mund të kemi ndonjë rrethon lehtësuese. Në shto këtu që dje kemi pasur edhe proteste nga ana tjetër e kufirit dhe ato mund të mirën si kërcënime të drejtpërdrejta në kuptimin e sigurisë. Dhe ajo që ka upa dhe shihet vazhdimisht është shpërfaqja e pretendimeve për destabilitet, brutalitet dhe vandalizëm atyre bandave të cilat njëjtë, ose në atë anë të kufirit, ose nëse arrin të hyjnë brenda kufirit, ju shkaktojnë komunitetit sërë. Prandaj, më e rrezikshme se sa çka do tjetër është vetë prezenca e këtyre bandave të inkurajuara nga Vučići, jashtë kufirit Kosovës, por edhe për ata që arrin të kalojnë kufirin dhe kemi pasur të tillë mjaftueshëm brenda kufirit në veçanti në katër komunat në veri. Prandaj kthimi i funksionimit rendit dhe ligjit, sigurisë është e para dhe më e rëndësishmja,